Mi mbrëma për gjithë ju zonja dhe zotëri ndërruar që po na ndiqni në bashkuajshu drejt për drejt me të 7 me edicionin e Fokusit për sot. Do jemi së bashku tutje për të sjellë ngjarjet kryesore të ditës së sot. Me mirë po fillimisht le të shohim kryetitujt për këtë edicion, për vazhduar më pas me detajet në studio. Me shumicë të votave, Asambleja Parlamentare e NATO-s e ka miratuar rekomandimin për avancim të statusit të Kosovës nga anëtarë vëzhgues në anëtarët të asociuar të kësaj organizate. Veç një vot kundër kësaj, krerët e shtetit të Kosovës e quajnë hap të madh. Urim Hyseni është shpallur fajtor për vrasjen në nënës të tij në Pej, dënohet me plot 25 vjet burg. Veç kësaj, atij caktohet të marrë trajtim të detyrueshëm psikiatrik. Rreth 1.6 milion banorë të Kosovës besohet se kanë marrë pjesë në procesin e regjistrimit të popullsisë sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Para 13 viteve, shteti ynë numëronte mbi 1.7 milion banorë. Këtë të hënë, nisi java e bibliotekës, përgjysmohet numri i lexuesve teksa kërkohet avancimi nga metodat klasike. Në ceremoninë hapse merr pjesë edhe kryeministri Albin Kurti, nënvizon rëndësinë e digitalizimit. Shkaku i punimeve të korporatës energjetike të Kosovës bllokohet rruga në fshatin Shqipitull. Nxënësit mbesin bashkuar në shkollë, banorët protestojnë e kërkojnë zgjidhje alternative, keku zotohet për hetim. Lej dy produkte nga brendi Melodi. Cilin do ti me 20% zbritje e ki? Bau Market, Bau Shambull. Edicionin e parë të Fokusit për të javë e nisim me një lajm të madh për vendin. Me shumicë të votave, Asambleja Parlamentare e NATO-s e ka miratuar rekomandimin për avancim të statusit të Kosovës nga anëtare vëzhguese në anëtare të asociuar të kësaj organizate. Lidhur me këtë ka pasur veç një vot kundër. Kurse Serbia bëri përpjekje gjerë në fund të pengon të këtë avancim, por tani Kosova ka status të njëjtë me të. Flamuri i Kosovës do ta zënë një vend mes këtyre 45 të tjerëve. Nga kjo e hënë, Kosova do tjetë e barabart me Serbinë edhe në një institucion ndërkombëtar. Për këtë ngjarje historike për vendin, fillimisht presidenti i Asamblesë Parlamentare të NATO-s pyeti se kush e mbështet avancimin e statusit të Kosovës nga anëtarë vëzhguese në anëtarë të asociuar të kësaj organizate. Now we go to the Assembly of Kosovo. Asambleja ka miratuar rekomandimin e komitetit të përhershëm që kuvendi Kosovës të bëhet antar i asociuar. Kush është për? Those in favor, please raise your voting cards. Shumica antarve ngritën duart lartë. Thank you. Kush është kundër? Vetëm njëri prej tyre që vente nga Hungaria mendon të ndryshe. Abstentions. Pak më shumë antar patë qëndrim neutral. Please raise your hands. Me gjitha qëndrimi tyre nuk do të ndikante që kjo e hënë 27 maje të shënojë në datat historike të Kosovës. Një kunder 14 abstenuan, antrasimi asociuar për kuvendin e Kosovës është miratuar. Thank you. Congratulations, Assembly of Kosovo. Njëri prej atyre që përvatsoi Kosovën u shprej lumtur që puna bërë për një kohë të gjatë u shpërblye më në fund. Ka qenë një situatë tensionuar për shkak se ka pas një mobilizim të madh të delegacionit të Serbisë me dhurata, me lule, me vetëm rëmë në pritjen që kemi bërë, kemi patu shpërnda dhurata në salën ku në muzeun kombëtar këtu që kemi qenë. Gjavit Aliti zbuloi edhe disa prapaskena që përvatësuesve të Serbisë tentuan deri në momentet e fundit që Kosova të mos avancojë në këtë organizatë. Kjo është fitore e jashtëzakonshme e Kosovës. Është një fitore që ndoshta një pjesë e madhe nuk e kanë pritë dhe kanë menduar që s'do të ndodhë. Kështu sepse kanë pas përvojën e asaj që ndodhi në Asamblen Parlamentare të Këshillit Evropës. Asambleja Parlamentare e NATO-s përbëhet nga 281 delegat nga 32 vende anëtare të NATO-s. Ndërsa anëtarët e asociuara janë 9, në mesin e tyre dhe Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Under article 63.3. Për këtë avancim të Kosovës në NATO të më njëhershme ishin reagimet e krerëve të shtetit, të cilët uruan vendin dhe treguan se çka do të fitoj Kosova. Urime erdhën edhe jashtë kufive. Hyrja në NATO e përmendi pothuaj se çdo javë nga emërimi i saj në krye të shtetit.
E kjo fjali nuk mundi të mungoj në urimin e presidentës Vjosa Osmani as këtë të hën, kur Kosova ju afrua edhe një hap më te antarësimit në Asamblenë Aliancës Veri Atlantike. Mirë njohës për të gjithë antarët që votua në favor të ngritjes së statusit të Kosovës në atë të një antarit të asociuar. NATO është fati Kosovës dhe kjo levizje do të siguroj që zëri i njerëzve me pro-NATO në tokë të dëgjohet. Ne do të vazhdojmë përpjekjet tona së bashku me aliatët tanë për të quar përpara edhe rrugën tonë drejt antarësimit në NATO. Edhe shefi i qeverisë Albin Kurti falenderoi miqt e aleatëve të vendit për dallim nga javë më parë kur kritikonte të njëjtit për kushte shtesë të padrejta rreth antarësimit në Këshillin e Evropës. Për gëzimet e gjezyrtarëve të shtetit që punuan për këtë arritje, e shumërim e qytetarëve të Republikës, falenderim dhe mirënjohje për të gjithë miqtë e partnerët që me votën e tyre sot i dhanë mbështetje avancimit të statusit të Kosovës në Asamblenë Parlamentare të NATO-s dhe që i qëndrojnë për krah Kosovës për herë. Ndërkaq kryer parlamentari Glauko Njusa falenderoi delegacionin e kuvendit për angazhimin maksimal në këtë drejtim. E më specifik në atë që përfiton Kosova me këtë status, ishte ministri i mbrojtjes Ejup Maqedonci. Pra nga tani, Kosova do të ketë drejt propozimi e komentimi të çdo procesi apo dokumenti që trajtohet nga Asambleja e NATO-s. Urimet e përgëzimit për këtë antarësim erdhen edhe nga shteti shqiptar. Ky sukses i Kosovës me gjitha të nuk e ka larguar nga tavolina diskutimit çështjen e zgjedhjeve të reja. Nga Partia Demokratike Kosovës kanë thënë se kanë betur edhe 2 ditë ko për të shkuar vendin në zgjedhjet e parakoshme, ose në të kundërtën, si pas tyre, qeveria duhet të qoj mandatin në fund. Kurse LDK po i rimbrapa qëndrimit për dorheqe të Kurtit, tekse nga pushteti thonë se janë gati për proces të ri elektoral. Vetëm edhe 2 ditë. Ka që kanë kohë liqëvëndësin që ta dërgojnë vendin e zgjedhjet të parakoshme. Këtu afate kohore, shefi grupit parlamentar të PDK-s po insistan që të shfrytëzohen në mënyrë që në këtë vjesht vendit të udhëhiqet nga një kryeministër i ri. Sa i përket për shpëndarjes ku vendit kanë mbetur edhe dy ditë realisht, hapura e drejtoria kushtetuese le të themi, që vendi tonë të mundësohet që zgjedhjet të mbahen me 30 qershora për 7 korrik. Pa dyshim që këto dy ditë të ardhshme do të japim një epilog kësaj çështje. Të palëkundur në qendrimin e tyre dhe këtë fillim jave u shprehën nga LDK. Sipas tyre, vetmja rrugë për të shkuar në zgjedhje është dorëheqja Kurtit. Sa i përket zgjedhjeve, është vetëm një zgjidhje. Zgjidhja është dorëheqja e kryeministrit. Pra, kryeministri i Republikës së Kosovës, nëse dëshiron që të ketë zgjidhje dhe zgjedhet në të kohë, duhet ai të ofrojë zgjidhjen. Pra, zgjidhja e tij duhet të jetë dorëheqja dhe shkuara vendi zgjedhje. Dorëheqjen e kryeministit po e kërkojnë edhe nga AOK, pasi sipas tyre Kurti ka marrë të gatshme qeverisjen e vendit. Qeveria Kurti e ka marrë Kosovën me çelës në dorë, me ushtri, me buxhet, me dy autostrada, me plane investive, me programe investive, me ligjin e pagave e me shumë ligje të tjera, nuk po mund ta shtyjnë përpara asnjë hap. E kurdo që opozitarët dakordohen, pushtetarët thonë se do t'i përkrahin. Ne jemi dakord nëse ka le të themi një pajtueshmëri të gjerë të opozitës dhe të majorancës për një datë të caktuar për zgjedhjet e parakoshme, respektivisht për shpëndarjen në kuvendit, jemi të gatshëm për ta diskutuar shpëndarjen në kuvendit. Por kjo kërkon përfshirjen dhe pjesëmarrjen e komplet opozitës. Për shkak të renovimeve në sallën e seancave plenare e që lidhen me aparaturën e re, kuvendi nuk do të mbajë seancë gjatë kësaj jave dhe as gjatë javës ardhshme. Pikrisht për zgjedhjet, kryetari i AK-s Ramush Radinaj është përgjigjur me një letër kryetarit të PDK-s Memlik Resniqi, të cilit i ka thënë se qeveria duhet ta përfundojë mandatin e saj me dorëheqje ose shkarkim. Radinaj i ka thënë Krasniqit se qeveria nuk duhet ta përmbyll mandatin me veç shpërndarje të kuvendit. Rrugdalja është një platformë e përbashkët për qeverisje të re, pa Kurtin, thuhet në fund të letrës. Radinaj thotë se kjo është rrugdalja e vetme nga kriza në vend. Me një krizë por lokale, po përballen banorët e fshatit Shqipitull në Obiliq, atyre u është bllokuar rruga për shkak të punimeve nga Keku, për çfarë kanë protestuar dhe kanë kërkuar zgjidhje alternative. Si pasoi, fëmijët e fshatit kanë ngelur pa shkuar në shkollë. Jo në banka shkollore, por në tavolinë të shtëpisë.
Pa prezencë të mësueses e në vetmi, Ajana Mjekiqi po mban orën e gjuhës Shqipe. Për shkak të punimeve të kekut në fshatin Shqipitull në Obiliç, shkollat e cilën ne vijante u dëmtua e u mbyll. Për këtë, 7-vjeçares ju desh të transferohej diku tjetër. Ne shkojmë në fshat tjetër se mësimin po na dëm. Shkolla është i vjetër, tani më shkojmë në shkollë e ri. Shumë faleminderit që më kanë shkojmë në shkollë tjetër se kam qenë me mojnë mësimin këtu. Udhëtimi në një fshat tjetër po shqetëson edhe prindërit. Po vajza jam në shtëpi, se s'ka mujt me shku në shkollë, shkaki rrugës, shkaki udhëtimit, shkaki që na kanë ndërprej krejt problem, po se atje pi bjën 8 km me shku vajza, në drejt. Qishtu kënej ka rruga në kanë bjull ka si bosi, 10-12 km, 15. E për shkak të bllokimit të rrugës, mbi 20 nxënës këtë hënë nuk vijuan mësimin fare. Zonca është problem, zonca t'i kine për shpia, se t'krejt. S'kan mujtë me shku shkollë, se së në shkën shkollë, 8 km ma largë rrugën. Nuk është normal, që sa e di në shku se ka posë qarkullim, të kjerë është keshin në komë, se s'kina qarkullim na që i qënë dikush në zonca të shkollë me kjerë. Jo në shku në komë, ta shë se qëj, 8 km, veç shtes rrugë, plus aja pjesa tjetër. Kjo nuk është në rregull. Kjo e shumë arsyet e tjera shtyn banorët e fshatit që në shenjë të paknaqësisë të protestojnë. Këta kërkuan një zgjidhje alternative ose shpronsem. O zotni për me mësini rrugë do të me qeni rrugë, po me na qenë komunë tunë, një me qenë fushë Kosovë, me shkune në vushtrej për me dorë mi kryshë shërbime në Bilis. Mas pori du të më qenë rruga, tani mu mshelë. Po të s'ke pos nevoj me mshelë heq, po dosh me zhvendues të shota mi hek të banur për i tujtë krejtë. E për të gjitha pretendimet se ka pa drejtësi, pati një sqarem nga vetë zyrtare të korporatës energjetike të Kosovës. Nga garantue se Londra ka mohër ditu pi asdhe në zhë. Edhe për të gjitha elementet e cilat kanë të bëjnë me krimin edhe kanë të bëjnë me keshpërdorimin, kanë me dhamë përgjegjësi. Për shkak të punimeve të kekut, në fshatin Shqipitull është mbyllur shkolla, qendra mjekësis familjare, si dhe rruga kryesore që të shpije atë. Bezimende me një qështje që lidhet me kekun, si tilë, termocentrali Kosova A, që është më i vjetri në korporat, ishte para parë që gjatë i viti të rivitalizohet. Por kjo nuk ka ndodhur për shkak të vonesave nga qeveria. Kjo neglijencë po kritikohet nga ekspertët e energjisë, të cilët vlerësojnë se projekti mund edhe të dështojë. Bloqet punueset e ti janë ndërtuar diku në vitet e 60-ta. Si i tillë, termocentrali Kosova A ka vjetërsin më të madhe nga të gjithë prodhuesit e energjisë në vend. Për shkak të gjatësisë së madhe, qeveria Kurti ka paraqitur që gjatë këtij viti ai të rivitalizohet. Edhe pse në strategjinë për energji përmendet përgatitja e draft letrës për kompanitë interesuara për investim, një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur. Vonesat po kritikohen edhe nga ekspertët e energjisë, të cilët vlerësojnë se projekti mund të dështojë. Suksesi i ndërtimit të këtyre kapaciteteve është vetëm atëherë kur të shohim që janë komisionuar. Ne nuk po shohim që është komisionuar një kapacitet i tillë. Është hap oferta, tash i kemi disa oferta. Sipas Bujupit, rindërtimi mund të rrisë kapacitetet prodhuese, sidomos gjatë sezonit të dimrit. Termocentralet Kosovës A janë tre njësi që operojnë mirë, por këto janë të 8 vjetra, kështu që synimi parë është këto të renovohen që të jenë të disponueshme gjatë kohës dimrit ku kërkesa shumë e lartë në energji. Rëndësinë për një investim të shpejtë po e shohin si të domosdoshme edhe nga sindikata e punëtorëve të kekut. Ne shohim në prodhim të energjisë elektrike nga korporata energjetike e Kosovës është dikon rreth 30 euro çmimin mesatar, kurse të tjerët që po marrin tendera i kanë mbi 80 euro çmimin. Dhe kjo tregon favorin e revitalizimit e Kosovës. Nga Ministria e Ekonomisë, por edhe nga qeveria, nuk kanë kthyer përgjigje në pyetjet e televizionit. Nga një raport i Bankës Botërore, termocentrali Kosova A është vlerësuar në mesin e ndotësve më të mëdhenj. Madje ky institucion udhëzoi edhe mbylljen sa më shpejt të tij. Për probleme të tilla Kurti nuk po flet shumë. Ai madje shumicën e herave tash e sa kohë, fjalimet kryesisht i ka në për ceremoni të ndryshme. Në një të tillë ishte edhe sot, nga hapja javës së bibliotekës, ai foli për rëndësinë e digitalizimit. Ngjarja e fundit këtu i bëri më vigjilent.
Kësaj radhe aktivistët e PSD-s nuk patën vend në bibliotekën kombëtare, ku mes ditën e së hënës erdhi kryeministri Albin Kurti. Ky erdhi që të marrë pjesë në ceremoninë e hapjes së javës së bibliotekës në Kosovë, por fillimisht për dallim nga e kaluara, respekton himnin shtetëror. Populli ynë ka punuar për t'i prodhuar dhe përmbledhur këto materiale dhe digitalizimi të i kalon rëndësin që ka për qasën e lehtë të informacionit. A i padyshim e bën më të lehtë, por ka rëndësi në ruajtjen e informatave, diturive dhe njohurive për shekuj të historisë dhe të kulturës sonë, duke siguruar që harresa kur të mos jetë një opsion. Pikërisht për digitalizimin dhe inteligjencën artificiale, foli edhe antarja Këshillit Drejtues të Bibliotekës Kombëtare, Blerta Ismaili. Derisa ne jemi mbledhur sot, këtu, në Prishtinë po mbahet kampi rajonal për inteligjencën artificiale, në të cilën po flitet për zhvillimet jashtëzakonisht të shpejta dhe mundësit që inteligjenca artificiale sjell për njerëzimi. Dëgjuam po ashtu nga zotri kryeministër se tashmë kishim një ligjërat paraprake për inteligjencën artificiale dhe bibliotekat. Epoka e sotme digitale me ritmet e shpejta të zhvillimeve kërkon përshtatje edhe të rolit të bibliotekave, por pa e zbehur rëndësinë e tyre. Më pas shefi i qeverisë së bashku me ministrën e kulturës, rinisë së sportit Hajrulla Çeku, po nga afër pajisjet që do transformojnë bibliotekën kombëtare. Por përveç kësaj, sishte në disponim të deklarohet edhe për tema të tjera. Ekspozita fantastike. Qendra digjitale po ashtu. Java e bibliotekës nisi sot, por numri atyre që po intereson libri duket se po bie drastikisht. Numri lexuesve në bibliotekën e Prishtinës Hifzi Sulejmani ka rënë nga 10.000 në 4.000. Ndonë se këto shifra janë shqetësuese, ka propozim që biblioteka të ndrojnë e modernizojnë metodat e funksionimit. Dhe mbase është më mirë që kjo të provohet dhe mbase mund të zhvendos njerëzit nga TikToku në libra. Përshpërimat e ndërrimi faqeve janë të vetmët që thyen qetësinë. E në bibliotekën e kryeqytetit Hifzi Sulejmani, numri lexuesve s'është i madh. Kjo duke qartë edhe nga ulësët që janë pëthuajse të zbrazura pikërisht këtë hën kur nis java e bibliotekës. Nga mbi 10.000 lexuesa kishte në vitin 2017-2018, ky numër tash është më pak se gjysma. Kështu pohon ushtruesja e detyrës së drejtorit Fatime Mehmetaj. Në vitin 2017 ka arrit kulmin, domethënë numri i regjistruarve ka qenë 9750, gati 10.000 lexues. Pastaj ndodhi pandemia dhe keni rënje përgjithshme. Mandej gradualisht duke ngrit numri, ta çdo vit po shkon duke rrit numri. Vitin e kaluar kemi pas 4000 diçka lexues, e besoj që këtë vit numri i regjistruarve do të jetë shumë më i lartë. Mehmetaj tregon cilat janë grup moshat që frekuentojnë më së shumti bibliotekën e Prishtinës. Studentët janë ata që prej se kemi dalë në këtë objekt janë frekuentuesit më të rregullt, pasi që objekt ofron kushte shumë të mira për lexim, edhe ka ulse të mjaftueshme, domethënë rreth 320 ulse, kështu që studentët janë ata lexuesit më të rregullt që edhe marrin libra, por edhe i përgatisin provimet në këto salla tona. Për numrin e lexuesve në qytetin e Podujevës, foli edhe drejtoresha e kulturës Vlora Humolli. Në bibliotekën e qytetit tonë, sektori për të rritur, vitin 2023, periudha janar-maj, ka 86 lexues. Ndërsa, vitit 2024 ka një ngritje ku numri është 108. Që ka rënjet e numrit të lexuesve, thonë edhe nga organizata ETEA, për të foli drejtori Agon Ahmeti. Në kuadër të një raporti hulumtus, pra për atë se sa arrinë mi kujtu qytetarë tre tituj të librave që kanë lexu gjatë gjithë jetës së tyre, del që mbi 52% të qytetarëve në Kosovë nuk janë në gjendje me listu tre tituj të librave. Ameti kritikoj metodat klasike që zbatohen për biblioteka. Edhe sot jemi në epokën e inteligjensës artificiale, mendoj që duhet punohet shumë në digitalizim të librit, në digitalizim të shërbimeve, të funksioneve, ende funksionoj me kartela. Ndërkohë edhe nga Agjencia e Statistikave të Kosovës në një raport të vitit 2021 thuhet që nga 1.8 milion të fundit të librave numri lexuesve ishte rreth 39.000.
Në Kosovë nuk ka rënë veç numri lexuesve. Së fundmi po pritet që vendi të ketë edhe më pak banor pas përfundimit të regjistrimit javën e kaluar. Nga Agjencia e Statistikave po presin që Kosova të rezultojë me 1.6 milion banor, teksa në regjistrimin e fundit kishin dalë 1.7 milion. Kjo para 30 viteve. Trokitja në derë më derë ka përfunduar. Me të edhe regjistrimi popullsisë në Kosovë. Pikrisht kjo do të ishte arsyeja thirrjes së një konference për media nga Agjencia e Statistikave të Kosovës, KTTH-n, ku thanë se Kosova pritet të ketë 1.6 milion banor. Vetëm popullësia rezidente pritet janë që Kosova do të ketë rreth 1.6 milion banor. Dhënat e fundit të premten duke për diasporën rreth 600 mijë afër, po themi, edhe pritet janë që të rritet edhe më shumë numri i popullsisë në diaspor, sepse edhe në është zgjatë dhe i me të rëti një gusht. Kastrati është prejur i kënaqur me procesin e regjistrimit dhe ka thënë se janë plotësuar të gjitha parimet ndërkombëtare për proceset e tila. Në përgjithësi, gjitha komunitetet në Kosovë kanë qenë të hapra dhe kanë qenë në favor të regjistrimit popullsisë. Andaj pjesëmarrja e atyre ka qenë masive e gjitha komunitetet përveç komunitetit sërb në katër komunat e Veriut, që pjesërisht ka marrë pjesë në regjistrim, por jo në mënyrë masive. Ai tregoi edhe pasojat që do t'i kenë personat ose bizneset që nuk janë regjistruar. Ka qenë sfiduese nëse do të ecim këtë rrugë apo jo, sepse në anën tjetër dështimi i projektit të regjistrimit të popullsisë do të kishte një kosto shumë më të madhe. Sipas ditë të dhënat preliminare mund të publikohen dikur gjatë pjesës së parë të muajit korrik, ndërsa të dhënat finale pritet të publikohen rreth 6 muaj pas datës së nisjes së regjistrimit. Regjistrimi i popullsisë ishte më kompleks e më sfidues te komuniteti serb, tek të cilët ka rezistencë edhe për të njohur ligjet e shtetit. E një organizatë që ishte cilësuar e rrezikshme për vendin, ishte mbyllur nga institucionet, kurse sot nga zyrat e saj u largua çdo gjë. Qelcin ja kishin vënë vetë e vetë ja hoqën. Policia e Kosovës hapën edhe njëherë këtë zyrë afër stacionit të tyre qendra. Kësaj radhe për të larguar gjitha pajisjet e dokumentet që kishin mbetur brenda. Në këtë zyrë ishte një organizat jo qeveritare serbe që kishte veprimtari të dyshimt. Procesi nuk zgjati shumë. Për 30 minuta policia i largoi ato që gjenshin brenda. Ato futeshin në ambulanca e qëllim kishin të dërgoheshin në spitalin kryesor të Graçanicës. Por ky spital kishte dërguar një ambulancë me targa të Beogradit që të kryente këtë shërbim para stacionit të policisë së Kosovës e në qendër të Prishtinës. Në objektin aneks pranë policisë së Kosovës ka përfunduar dislokimi i pajisjeve dhe dokumenteve, të cilat kanë qenë duke u përdorur nga një organizatë jo qeveritare për qëllime mjekësore dhe farmaceutike. E në spitalin kryesor të Graçanicës nuk dëshiruan të flasin për këtë dërgim të pajisjeve atje dhe nuk treguan se për çka do të shërbejnë. Por edhe aty ishte një numër i madh i ambulancave që kryesisht ishin me targa të Kosovës. Megjithatë edhe ato të shtetit të Serbisë nuk mungonin. Policia e Kosovës nuk planuan të japin shumë informacione lidhur me këtë dislokim të këtyre pajisjeve, veç të thanë që është në bazë të procesit hetimor të kësaj zyre. Ndërruar shikues që po na ndiqni pjesën e dytë të edicionit të Fokusit dhe vazhdojmë me informacione të tjera, veçojmë tutje dy nga kryetitujt. Kadri Veseli flet në speciale e kërkon përgjegjësi e transparencë për procesin gjykim të drejtë pas tërgjatje. Gjykata themelore në Gjakov dënon me 21 vjet burr të akuzuarin për vrasjen e gjëgjajt të tij në Kiev të Malishevës. Pjesën e dytë vazhdoi me gjykatën speciale. Ish kryeparlamentari i Kosovës Kadri Veseli ka folur sot në Hagë, ku po diskutoi për ecurinë e çështjes gjyqësore ndaj shkrerëve të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Duke folur për kozgjatjen e gjykimit, ai kërkoi përgjegjësi që ky proces ndaj tij dhe të tjerëve të jetë i drejtë, transparent dhe të bëhet në kohë të arsyeshme. Ndjekim një pjesë të deklaratës. Besoj se është në interes publikut, jo vetëm tonin si të akuzuar, që dikush duhet marrë përgjegjësinë e vendimarrjes që ky proces para popullit të Kosovës tjetë jo vetëm fair, jo vetëm transparent, jo vetëm të respektoj procedurat,
kushtetutën dhe ligjet e Republikës Kosovës, por edhe të ruaj dhe garantoj një gjykim të drejt dhe në kohë të arsyshme. Unë, si njëri nga të akuzuarit, nderuari trup gjyqësor, friksohem se nëse nuk respektohen këto parime, nuk ka të bëj vetëm me fatin ton individual, ka të bëj me një mesazh, cilin do të dërgojmë të populli i Kosovës, i cili e ka krijuar me vedijet plot, e them edhe njerë me vedijet plot, por edhe me besim, këtë gjykat, të kjo si partner tanë, ndërkombëtar, dhe nuk duhet në asnjë mënyrë që t'i cenohet ky besim, e cilin e ka shtetin ligjor dhe drejtsinë ndërkombëtare. Besim të drejtësia përflasim për një proces tjetër në Kosovë. Urim Hyseni është shpallur fajtor për vrasjen e nënës së tij në Pejk TTH-n. Ai u dënua me plot 25 vite burg dhe obligohet që të marrë trajtim të detyrueshëm psikiatrik. Një ngjarje brenda kësaj shtëpie tronditi për të imureve të saj, kudo që e dëgjoi. Para pak më shumë se një viti, në Pejk Urim Hyseni shkaktoi vdekjen e nënës së tij. Një kremi pa dëgjuar në të cilin përfshihej edhe prirja kokës e nënës me mjetën pret u gjykua për disa muaj. Këti procesi tashmë i erdhi fundi. Gjykata themelore në Pejk ka shpallur akt gjykim dënues ndaj Hyseinit për veprën penale vrasje e rënd. Gjykata i ka shqiptuar dënim me kozgjatje prej 25 viteve dhe i është saktuar masa trajtimit të detyrueshëm psikiatrik në ndalem. Këtë shërbim, ai do ta pranoj gjatë periudhës sa e vuan dënimin në ndalim të institucionit të kujdesi shëndetësor, e cila mas do të mbahet në Institutin e Psikiatrisë Forenzike në Prishtinë. Gjyqtarja e rastit, Husaj Rugova, gjatë shpalljes e akt gjykimi tha se masa trajtimit të detyrueshëm do t'i llogaritet në dënimin e shqiptuar, ashtu si koha e qëndrimit në paraburgim. Si pas akt akuzës ngritur me 9 tëtor 2023 nga Prokuroria Themelore në Pejk, e akuzuari Urim Hyseni me 14 prill 2023 në shtëpinë e tij në Pejk ka privuar nga jeta në mënyrë mizore nënën e tij, H.H. në rrethanat e përgjegjësisë zvogëluar mendore në shkallë esenciale. Akt akuza tha se pas një mosmarrveshje mes të akuzuarit dhe viktimës për motive ende të panjohura, derisa gjendeshin në paradhomen e katit të parë të shtëpisë, i akuzuari në mënyrë mizore kryen vrasjen e viktimës. Për një vrasje brenda familjes u dënua dhe dikush me mbi 20 vite po ashtu. Gjykata themelore në Gjakov ka shpallur akt gjykim dënues kundër të akuzuarit BB, pasi akuzohet se më 28 prill të vitit të kaluar e kishte vrarë agjën e tij në Kiev të Malishevës. Ati është shqiptuar dënim prej 21 vjetësh për dy vepra penale, vrasje rënd dhe mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të pautorizuar të armëve, dhe do t'i llogaritet koha e kaluar në paraburgim prej 28 prill 2023 e tutje. Ndërka që policia ka shpallur në kërkim 6 persona që të shohën për vepra penale vrasje e rënd në tentativ, lëndimi rënd trupor, mbajtje në pronësi, kontrol ose posedimi pa autorizuar i armëve dhe pjesëmarrje në rrahje. Të dyshuarit janë antarë të familjes Likaj, e policia kërkojnë nga qytetarët që të lajmërohen nëse kanë informata mbi vendodhjen e tyre. Ata dyshohet se janë përfshirë në një tentim vrasje më 22 maj të këtij viti në fshatin Gjonaj të Prizrenit. Policia kërkon nga qytetarët që kushdo që ka informacion për vendodhjen e personave të kërkuar në foton që në të momente po shfaqet në ekranet e juaja, të lajmëroj policin apo të lajmërohet në stacionin më të afërt policor. Atë lajmën e fundit e sjellim nga futbolli, kryesisht nga këmtarja e Shqipërisë. Përgjithësi këmtarës së Shqipërisë Silvinho ka publikuar listën e gjerë të futbollistëve të ftuar për kampionatin evropian, që këtë verë mbahet në Gjermani. Në listën e publikuar nga braziliani janë të ftuar Milin Daku dhe Arber Hoxha, ndërsa nuk është ftuar Arbnor Muja. Po ashtu nuk janë ftuar dhe dyshja e sulmit Sokol Cigalleshi dhe Myrto Uzuni. Shqipëria do jetë në grupin B së bashku me Spanjën, Italinë dhe Kroacinë. Kampionati evropian do të nisë më 14 qershor dhe përfundon më 14 korrik.
Ndëruar zonja dhe zotrin që na ndoqët, ky ishte edhe lajmi i fundit për edicionin e Fokusit për sot. Faleminderit që u shoqëruat me ne, faleminderit për vëmendjen tuaj. Ju rikujtoj gjithçka tjetër mund gjeni në portalin e gazetës express.com. Ju lutem vazhdoni të na ndiqni ndërkaq nga Ondin Beçi.